Normal që unë e kuptoj atë gjë. S'jam budalla që të them që ti. Po, në momentin që vin tani dhe më thua, tenton të bësh këtë gjën, po ta them dhe pse po ta them pëlqimin që kam pas për atë. Mund mos ta kisha thënë fare. Po, mund të dalë diçka, kështu që t'i bëj parapri. Po pra, dhe unë po të them, dhe unë po të parapri. Po të them, që pse ti mendon që duhet të luash me fytyrën time dhe me këtë gjë. Unë po luaj me fytyrën tënde. Unë nuk jam the right person. Unë po luaj me fytyrën tënde. Po pra, nëse ti mendon që ti shpreh një pëlqim për mua dhe unë ta jap hapësirën që ti të rish afër meje anyway, se mund edhe të mos ta kisha dhënë duke qenë se. Ti po më jep hapësirën që të jem afër teje? Po patjetër, që të vish të më përqafosh. Po dhe ti ka ardhur të përqafosh. Po ti, of course. Unë këtë po them. Jo, ti po më thua mua, po bim po më përdor mua tash. Jo, unë s'po të përdor. Këtë po them. Ti po thua po t'jap mundësinë dhe mos luaj me fytyrën time. Unë po t'jap mundësinë që të rrish me mua, po t'jap mundësinë që të më përqafosh mua. No, unë po ta jap këtë hapësirë, shiko dje, po bëja, po flisja me Mateon Malin, duket, më men, dhe Nuk më intereson çfarë flet me ta kur si ta. Dhe më intereson kjo gjë që po thua tani. Kjo gjëja, fakti që unë ty të jap hapësirë, nga këta keqkuptohet që nga të gjithë. Dhe këta mendojnë që Po tani ti po vjen për keqkuptimin e atyre apo për këtë për Jo, unë po vi të të them që me gjithë hapësirën që unë të jap, nuk dua që në fund fare të dali që Krusita u përdor. Kaq. Po unë çfarë të kam thënë ty? Kam thënë që është në dorën tënde? Unë kam të drejtën time të ta them. Po a kam bërë muhabetet kështu si duhet? Po unë kam të drejtën time të vi të them. Pikërisht për parapri këtë gjën që ti mund të thuash se po më përdor. A ti kam bërë muhabetet të qarta që Absolutisht që po. Po ku del në konkluzion? Pse vinë të tjerët? Unë nuk thash ti po e bën. Ti po thua? Jo, po unë po them. Unë po them. Unë po e bëj këtë gjën, sepse unë ndihem mirë dhe unë dua që të rri, përqafoj dhe në konsideratë çfarë të thonë të tjerët. Dhe po të them, nëse ti ke menduar ndonjëherë që këtë gjë do ta përdorësh, më mirë ik sa është në kohë. Nëse ti ke menduar, nëse jo, Por si ta gjithmonë ke ardhur më shumë.